Në muajin e sensibilizimit kundër kancerit të gjirit, shërbimi i mamografisë pranë urgjencës së qendrës spitalore Xhafer Kongoli do të jetë me orar të shtuar në shërbim të grave dhe vajzave, të cilat kërkojnë të bëjnë një kontroll për të parandaluar përhapjen e një sëmundje të rrezikshme, e cila nëse nuk kapet në kohë mund të shkaktojë edhe humbjen e jetës. Në shërbimin e mamografisë, gratë kanë kuptuar rëndësinë e këtij ekzaminimi. Gjatë ditëve të para të muajit tetor, numri i atyre që kanë bërë kontroll është rritur ndjeshëm dhe janë kryesisht gra të pasiguruara dhe nga zonat rurale. Arsyeja ishte sepse unë erdha sola motrën këtu dhe ishte sëmurë për një grafi zemre. Aty u konsultova me doktorin, i tha që kam një kokrë pa doktori vet dhe ai na udhëzoi këtu. Pastaj me arsye me anë të asaj, u bëra dhe unë kryeshtare, bëra dhe unë pastaj që duhet të kushtojnë të gjitha, domethënë të gjithëve grave që të bëjnë një mamografi. Më mirë ta kapin të hershme sesa më vonë në ditë më e vështirë për ato. Në këtë muaj të rëndësishëm, drejtoresha e qendrës spitalore Xhafer Kongoli, Desantila Tahiraj, i ka bërë thirrje të gjitha grave dhe vajzave të paraqiten për të bërë një ekzaminim të tillë, pasi kjo do të shpëtonte jetën. Ajo konfirmon faktin se gjatë këtij muaji nuk do të ndiqet sistemi i referimit. Gjithashtu Tahiraj deklaron se pranë qendrës spitalore do të hapet qendra e kujdesit paliativ, si dhe shumë shpejt do të ofrohen edhe kimioterapi. Pra qendrës sonë spitalore ofrohet shërbimi mamografisë pa pagesë, pa sistem referimi. Do të ketë qendrën e kujdesit paliativ, e cila po hapet në të gjitha spitalet rajonale, përfshirë këtu dhe qendrën tonë spitalore, por në një të ardhmë të afërt do të ketë edhe trajtim me kimioterapi. Interesimi më i madh i grave dhe vajzave ka qenë menjëherë pas shqetësimeve të para të shfaqura. Megjithatë, mjekët i bëjnë thirrje dhe kandidatëve femra të cilat kanë pasur të afërm të prekur me kancer të gjirit. Ato duhet të paraqiten për të bërë mamografi, pasi sëmundjen mund ta kenë trashëguar.